Në këtë intervistë të ditës do të flasim për aktualitetin politik, çfarë do të ndodhë me zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe cila është data më e mundshme, por edhe të tjera zhvillime. Do të lidhemi tani me gazetarin e Politikës Ermal Rizaj, i cili do të zhvillojë një intervistë të drejtë për drejtë. Ermal, përshëndetje. Përshëndetje Claudia, unë ndodhem me kryeun e LSHK-s zotin Dashamir Shej, i cili ditën e djeshme ka zhvilluar një takim me presidentin e Republikës ku është të diskutuar edhe data e zgjedhjeve për ato të kuvendit të Republikës së Shqipërisë, por jo vetëm data e zgjedhjeve, por çfarë do të bëjë opozita në muajin në vijim deri në muajin prill ose maj, ku pritet që të caktohet edhe data për zgjedhjet parlamentare. Zoti Shej, faleminderit për pranimin e intervistës. Ju ditën e djeshme keni takuar zotin Meta për një datë të mundshme për zgjedhjet parlamentare, por nga ana tjetër zoti Rama shpreti vendosur për heqjen e koalicioneve parazgjedhor. Ka një plan opozita, çfarë do të ndodhë gjatë shtatorit, por edhe muajit në vijim? Ne gjykojmë që opozita këtu, kjo është detyrë kryesore, tash që pak a shumë data zgjedhjeve u caktua, ose ka marrë një drejtim i orientimit, cilin në rand akord pothuajse të gjithë që është fundi i prillit. Ma pjesa e dytë e prillit, se edhe ligjërisht ajo është data më e parë. Data 18, po. E më gjithë atë, deri kur dekretohet se mund ta lojë një javë më mbrapa. Nëse kjo mori fund dhe ishte sukses i madh në një farë mënyrë se u hoq një hall që ishte përpara. Tash pjesa e dytë, kjo është shtatori të shkë. Si do të zbërthehet kjo kushtetutë e njëanshme, ose kushtetuta u bë pa dëshirën tonë, bën në mënyrë të njëanshme me në përmjet Ramës dhe Alat vetë, që kanë parlament. Edhe si do zbërthejt, si të thush, mënyrë që të bëhet funksionale dhe tjetë dhe pozitive, jo thjesht për opozitin, për shqiptarët. Edhe kjo është detyra kërësore dhe kjo do mbyllë më brënda shtatorit, që njerëzit në tëtorë të hynë, si të thush, me ide të qarta, që kjo është formule definitive në cilën të shkohet në zjedhë. Kjo është formule se si do përcaktohet, të themi mbrat parje do jenë të hapura listat, apo do jenë të hapura vetëm pjesërisht. E kjo është edhe kjo është një lloj teze politike, po e quaj. E dyta, koalicionet parazgjedhore do të jenë të lejuara, apo ideja e koalicionit do kalojë nëpërmjet një liste të përbashkët. Edhe kjo është një çështje e cila mund zbërthehet në kodin zgjedhor. Unë gjykoj që në qofë se do luftojmë atje brenda kësaj të rrjedhës politike, edhe këtë i sugjeroj atyre kolegëve, të mbrojnë si të thësh koalicionin, listat e partive, emrat e partive, pse? Se është një investim i bërë shumë vite, nuk mund t'ja falim që zotit, gratis zotit Rama. Edhe, dhe me thënë, një coptim i koalicionit para zgjedhjeve do të shkote edhe nga ana, jo vetëm psikologikisht, do ishe dëmshme për opozitin, por edhe nga ana pragmatike, dhe me thënë praktike do të bëndë që votat, disa lloj votash, por që më këto tonat, LSHK-s, që janë puro djathas. Gjysë më këtyre për efekt ligjit, shkoj nga krau tjetër, në mënyrë pa drejtë. Pra ndaj gjykojmë që ato kolegët të anë që janë atje, duhet bëjnë një luftë, dhe me thonë, shumë vendosët, të që ti mbrojnë 2-3 principe që janë bazë për ne, dhe me thonë. Tendencën për të hapë listat, që i shtë zoti Basha para dhe dëshirën për të ruajtur koalicionat në përmjet partive, se fund-fundi koalicioni kush është esenca e koalicionit? Është koalicioni midis partive. Një listë e përbashkët e thjeshtë është koalicion midis individëve në një farë mënyrë. Nuk është më, nuk figurojnë partive. Megjithatë, unë them që ka shteg aty ligjor, por të mbrojtur këto. Sigurisht pasaj dhe ato fitore që umbritën me 5 qershorin, kush ishin ato, po i quajmë fitore. Një që të bëjmë një numërim, në të me thonë një identifikim biometrik të mira zgjedhjeve të Shqipëri, që mos në ndodhe historia klasike, të me thonë që Shqipëria ka 3.4 milion votues edhe 2.7 milion banorë. Them që këtë rallë t'i vejmë ka pak t'i absurdit kodë. Këto janë tezat për shtatorin. Kjo është beteja për tani. Thamë, falë zotit, dje u mërit një ndishka e rëndësishme. Pastaj, se që do të bëjmë për të fitu zgjedhjet, këto ka për të cenë për te i kësaj. Kjo se të është një farë mënyrë, është burokracia politike për shkun zgjedhjet, për të garantu maksimalisht zgjedhjet, po ne duhet të bëjmë program 360 gradë për shtetin shqiptar, që duhet t'ja premtojmë shqiptar. Po të njëjtën gjë për ekonomin, dhe po të njëjtën gjë edhe për njerëzit. Që të shqesit, si do të materializohen këto programet e reja, ide të reja, kush do t'i divulgoj në për Shqipëri,
Por duan edhe ca fytyra që të jenë besueshme dhe të jenë pastër. Po më fol, kështu që, dhe më thënë, këto gjëra janë pasaj që nga tetori e mbrapa, unë mendoj që opozita i ka gjitha. So. Edhe njerëzit, edhe programet, këto. Edhe idet, të thash për shtetin shqiptar, disa i ka përmend, zoti Basha, në për. Ato, edhe, kjo është situata politike, unë e konsideroj pozitive nga kjo pikpamje. Më në fund kjo historia e reformimit, kodit zgjedhore, sistemit e po mbaron, nuk mbaron në mënyrën më të mirë, unë do kisha kritika sa të dush për këtë punë, por po mbaron se është një histori e tej zgjedhur, që e kemi filluar që në fillim të mandatit edhe po mbaron mandati dhe akoma s'ka marr formën definitive. Duhet mësojmë që të jemi si thosh më incizive, më praktik në këtë punë, të mbyllet kjo histori, këtë lejmë, nga 6 muaj përpara zgjedhjeve shqiptare dhe partive politike të skerojnë ide, njerëzit, përplasemi për gjërat që po ndodhin, për gjërat që do të bëjmë. Këto quajmë më të rëndësishme, prandaj them mbyllet një minutë e më parë. Sepse deri tani një pjesë energjisë politike ka shku për këto punë. Kur në fakt duhet shkojë për punë tjera. Duhet shkojë për disa gjëra shumë të mëdha se sa administrimi zgjedhor. Për shembull them unë, gjykoj unë. Edhe do doja ta shifsha në për projektet opozitare. Do tentojmë sepse këtu në mënyrë që qeqerake, Edi Rama ndryshoi kushtetutët për pas disa përfitimet vogla elektorale, kur kushtetuta e Shqipërisë do ndryshuar, po për çfarë? Për temat më dhaja, a do të japim me funksion pak më të rëndësishëm presidentit, që të balancojmë institucione, kryeministri e presidentit. U bën disa vite që kemi sherrë permanente me disë kryeministri e presidentit, që burojnë edhe nga kjo disbalancim konstitusë për institucion. Ato të rikthejmë institucionet ato drejtësis më radhë parë, po dhe tjerat me gjithmonë institucionet pavarë, apo do vazhdojnë të rinë që vegle partije. A do të bëjmë institucionet ekonomike, financiare, që t'i shërbejnë a fatë gjatë, apo t'i shërbejnë pra partive, në më thënë kemi tezat, mëdhaja politike, me cilën regulohet shtetë shqiptarë. Ajo që ka thënë Zoti Basha, që është gjëja më brillante që ka thënë deri më sot. Që ditën që do të jem kryeminist, do të premtoj 8 vjet kryeminist. Nuk mund të rinj kryeministrat në Ballkan nga 12 vjet, siç pretendon Zoti Rama sot. Po të nuk mund të jem këtu gjithë çfarë do bëjnë, Gjukanovic do bëjnë, Gurevsk do bëjnë, Sukshi do bëjnë, Putin. Po të do më dhan, ajo që ka thënë është një tezë shumë e madhe politike. Do të vëhet atje në kushtetut me mandat dy herë, burrat e mirë le shkojnë, bëhen nga kërë ministrë, presidenta, ministrë, drejtë, po nuk ka nevojë të rrinë për në atë karikë, sepse historia ka të regu që është gjithmonë abuzive ky për qëndrim pushtetit, për demokraci të vogla, edhe të brishta si të tona, se 30 vjetë kemi demokraci, me substancë shëgjërore dhe me thëmë prapambetë në relativisë, ruralit, shumisë në rasët. Në shumë element cilët e bëjnë vulnerabël demokracinë e reja. Atëherë çfarë do bëjmë? Do të ngrenim një sistem vetë kontrollit kushtetues. Pse është e fortë Amerika? Se ka 200 vjet që amerikanët e dinë që presidenti nuk do rrimet. Në qoftë i keq, ky gjë sot do ta durojnë edhe 4 vjet. Në qoftë se i mirë, maksimumi do të marrë edhe një mandat tjetër. Dhe ndërkohë klasa politike, shoqëria përgatitet për atë që vjen pas atij. Po të kishe, ta kishim këtë ligj sot, Partia Socialiste do ishte duke u përgatitur. Kush do jetë mbas Ramës? Ku ka gabuar Rama? Po thotë, si do të jetë më i mirë ai që është mbas Ramës? Shaka ka debat. Të Partia Socialiste gjithë ato që vin vërdall Ramës tentojnë absolutizmin, se vetëm aty e shohin shpresë. Po të higi ky, thotë, ku do shkojmë ne, ku do punojmë, ku do vjedhim? Thotë, kështu që prandaj po them, janë tezat mëdha politike që opozita po i përpunon, dhe me thonë edhe do të dalim në përmjet Bashës edhe tjerëve. Pastaj, duke ndërtu këtë instrument që është shumë rëndësishëm, që është shteti shqiptar, dhe paralel do ndërtojmë ekonominë e Shqipërisë, se kjo e ka rënu në një farë feje që do jetë e zorshme për këtë do që do të vi, për të rikuperu, dhe me thonë. Dëmë që i ka bërë ekonominë shqiptare kjo njëri, plus pasaj do të shtojmë edhe dëmë që i bërë punë të zopit, pandemia, tërmeti, e këtë punë. Në më dhe këto, por që të fillojmë të meremi me këtë punë, duhet të lirojmë duart nga qeshet zjedhore, nga qeshet administrative,
nga çështet a do bëhet me aleancë, do bëhet një listë e hapur e mbyllur për bashkët. Domethënë prandaj un uroj që ky lloj ritmi që filloi tash në shtator të vazhdojë në fund shtatorit, të jemi të gjithë gatshëm se kusht fillojmë të afrojmë punën tonë, idetë tona, letra, propozime për të rindërtuar me qytetarin shqiptar me atë zgjedhje. Një, si të është një formullë politike që jenë zjerë Shqipëri në kjo krizë. Kjo është. Zotë Shej, në qofë se iqen koalicionet para zgjedhore, se efeksova se Zotë Rama nuk përbën hapa pas, ju do jeni në listat e PD-s, apo do ketë dy grupime brenda opozitës? Nuk e di, së zhvendosë se prandethe. Kjo që do të mërët një, do të qofim ligjin dhe do të mërët një vendim definitiv. Këto të gjitha pasaj në qofë se nuk qëndrojnë bi ligjë, janë hipoteze, janë dëshirë. Unë dëshiroj që të hymë gjithë bashkë. Një, para po, dhe besoj edhe po ta bëj Rama ligjin më të keqë, ne do hymë prapë, do gjenë një formullë bashkëpunim. Sepse bashkëpunimi është politika, është dëshirë në një farë mënyrë. Ti nuk mund të ndalosh me ligjë, mund të ndalosh përkohësisht, para zgjedhjeve, po ato që kanë dëshirë, për të luftuar, për të ndërtuar gjë tjetër, po që në dhe mbas zgjedhjeve. Do të thotë kemi 100.000 formule, por duam një qartësi, mbyllët kjo histori dhe ta dimë mbi këtë. Si të thosh mbi këtë shtrat juridik, çfarë do vendosë? Kuptoni. Edhe kjo është e thjeshtë. Unë besoj që do shkarohet brenda dy javëve kjo punë. Ne, sidoqoftë, si LSZG, edhe si aliat tjerë, them që do vazhdojmë bashkëpunimin PD-n, do të qëndrojmë kësaj të aleancë, që bë shumë vjeçare. Ne kemi bërë sakrifica edhe më të mëdha se sa aleancë. Në këtë mesë, kemi dalë nga parlamenti, kemi bëdë me të shumë gjëra në funksion të ringritjes frymës opozitare në Shqipëri. Kështu që do ishe një gjuna i madhe, që për para zgjedhjeve dhe për thëmë, me një trik, me një stërkëmbësh juridik të na përçani këtë punë. Unë për vete i qëndroj, si të thushë, me të dyja durë të aleancës, dhe mundësis që aleancë maksimalizon në i farë mënyrë votën opozitare. Pasaj, qofë se këto me zorën, që me thëmë me ligje, me policë, do të kryojnë, do ato do të gjygojnë. Gjithmonë në interes të grupit opozitare. Kjo është një. Do të ishe kotë thëmë të shikë, do a bëjmë që të hymë, të dhe të bisë. Ta shkruajnë pra të ligë, ta shikojnë, bisë. Qëfarë më banë brënda, kushen hapsiret, edhe mbi atë pasaj të thashë. Gjithnjë tendenca dëshira është, dhe besoj kjo do jetë, që aleanca të jetë maksimale, të jetë midis individet, të jetë midis partive, shpërndarja e votave të bëhet në mënyrë korrekte për këtë punë, edhe të lejmë mbrapa perspektivën e një bashkëqeverisje, për të bërë një diçka më të mirë. Shpresoj që ka ardhita për të bërë. Me presidentin është diskutuar çështja e zgjedhjeve vendore, pasi opozita ato të 30 qershorit nuk i quan dhe për opozitën janë ilegjitime. Pak me mua nuk u diskutu këtë qershje, nuk ati. Edhe unë gjykoj pak në gjykimin tim personal pak si prematurë këtë punë, sepse janë gjithmonë i bindje si zgjedhjet politike duhen shkëput nga... Jo të dyja bashkë. Jo të dyja bashkë. E dyta gjykoj që në të mirë të shqiptarëve në ratë parë, pasaj edhe të opozitës, është që përpara se të bëhen zgjedhjet lokale, kemi mundësi të riformojmë pakat e ligjit që u bën edhe ai në një mënyrë të njëanshme. Dhe me thënë, u bë pa dëshirën e opozitës, dhe që koha të regoj që jo vetëm që nuk kurseu para, po ka rritë shpenzimin, ka rritë dhe numrin e administratorëve në punësve bashkiake, pse të cilët ka rritë pastaj edhe influencën politike, sepse këto në punësa këto njerëz me laps në dorë, me blok në dorë, po shkojnë derë në derë për të marrë me politikë, jo për të marrë me hallën e njerëzve. Edhe kjo është kaqë dukshme. Dhe më thëmë, them që në përmjet një legislacion, të thymë një këtë mekanizm, pervers, më thëmë drejtën, që me parat e shtetit bësh politikë në partisë, edhe për para se me hymë zgjedhje. Gjykimi im personal, tjerët mund të gjykojnë ndryshe, por unë them që me pushtetin lokal do marrë jo më një tërjes politike, do marrë një parlament i cili dominohet nga ide tjera nga këto të sotë. Qofse do ngecim në për këto grepat e vegjil, se të shje për Rama, se që merë Rama, se unë më gjykoj që do të mberi me të gujet. Nërsa unë mendoj që edhe skema e pushtetit lokal, edhe mënyra se si për afrohemi, s'ku që është aproqim me pushtetit lokal, duhet jetë kredin ndryshme nga këtë gjithë sotë. Edhe për këtë ka nevoj, sigurisht për një reformë shumë të madhe. Prandaj them,
kemi përpara një blok reforma shumë të madhe, ta ringrejmë, ta ribëjmë shtetin shqiptar, që ky njeri e zhbëri. Jo se ishte shkëlqim, jo se ishte ekselencë shteti shqiptar, por ishte në limitet e përballueshmes, e jetueshmes. Ky e ktheu në një organizatë, domethënë e ktheu gjithë shtetin, qeverinë, institucionet e pavarura, e ktheu në lecka me të cilët fshin të këmbët rrëmbimi. Ashtu jam e sot, fatkesisht. Edhe unë them që ka ardhita për të ndryshu këto. Edhe për para do të i premtojmë këto shqiptarve, që ka njërës që ka fillu me i premtu mrekullit ekonomike, sigur. Nuk është a gjë vëllajtë këtu. Që që këto janë tezat kërësore, sigurisht që Shqipëria ka dhe halë tjerë. Ta, që ja ju shqipë për ditë, marveshja me Greqi, marveshja. Si duket kjo çështja e territorit? Si ka dhe shqipë? Unë po i marrë të dyja, po marrë që nga jo marveshja djeshme atje dhe Washington, që për mua shumë rësë, absolut. Pas që shenjë pozitiv. Ajo marveshja mund të ketë ato defektet atje o më brënda, por ama, ajo ka vun me levizet e shqinjë mekanizme cilë është Europja. Pa këtë motorinën amerikane, kjo kamioni, kjo autobuzi, me 20 vënd e Europës nuk do levizet dotë. Dikush e shty majtës, dikush gjatës, dikush poj, dikush lartë, si mas interesëve të grupe. Do me thënë, ato e vëmë Europën për para një faktit kryt, morën për si për herët parë në Balkan, edhe disa shpenzime ekonomike që nuk e kam bërë normalisht Amerika. Do me thënë, edhe për te problematikeve që unë besoj në një kujdes vazhduqëm për të dy palet, marveshja do jetë si për para, do t'i afroj një shansë të ri, dhe më do një farë mënyrë e ka lubrifikuar të një teren, që të mos, po të të mos përplasë, mos marit dhiza kotë për... E jetë që e zëgënishë, e që e fillime, po e zëgënishë pozitiv. Përsa e përket qësjes me Greqinë, unë gjykoj që këj debati që bëbët aty, është pak i zhurshë, edhe i lo fort i nevojshën për realitetin shqiptarë. Sigurisht që ne duhet të kërkojmë qeverisë dhe duhet në japë i skjarimet, transparentën, se që janë këto që i deklarohen në Greqi 12.000 litu. Dhe ku e prek kjo interes në Shqipërisë? Ku afektohet Shqipëria me këtë loj propozimë, këtë loj inisiative, cila nuk është e jona, është e paljes tjetër, dhe sigurisht që kanë drejta bëjnë ato. Por dhe ne kemi drejtë kërkojmë kjo ore ku ndajet gardhion, tash. Ndërsa për mërmreshen, definitive derit, unë gjukoj, që nuk është momentik. Pse se është momentik? Njërë që fa të loj mërmreshen që do bëte në këto loj situatës, do konsiderohet sigur është bërë nëm presion e palbe treta. Nuk më të bëjë mërmreshen të anim më Shqipëria, kur atje është tensionim i të Greqis, Turqis, kanë hynë në, kanë dalë në fuqë forës atjera, Komiteti Europian, Franca, Egypti, Libia, dhe me thënë, është një qështë që është larkë. Dhe ne duhet rrimë të ashtë, të aspostojmë këtë punë për një periullë më të qepë në Mezleon Jugorë, edhe Lindorë. Kjo e para punës. E dyta e punës do të aspostojmë një periullë më të qepë për politikën shqiptare. Kur shqiptarët të cilët duhet dali me një tezë, me një propozim për para të hujve. Nuk jemi me një tezë. Jemi kundër njëri tjetëri, kështë që shikoni ato deri para ca vjetëve qitën të mundë, se gjoja e nëjë gjetën traktarë dhe ajo e vjetra kishe që në shumë e keqe, kjo e reja do jetë e mregullur, nuk është shumë realitet. Atëherë do të shpostojnë për një periullë më tjetë për politikët shqiptareve, njërë për politikë, e dyta kur dhe ne të jemi pjesë e Komisionit Europian Komitetit, të kemi dhe ne të arbitra, të samë pështetës, të sa interpretus të kësaj lojë situatë në Europë. Dhe më thëmë, ne përbëjmë si të që debat me dikush që është më brënda shpijës, ne jemi ke oborë. Do hymë dhe ne në shpi, dhe pasani, flasim. Dhe më dhënë, them që nuk është ky momenti për të zhjë, ajo marveshja është atje, mund të rrje dhe 10 vjetë, faqë zotë, kemi shku mirë me fshinjë tonë, edhe me marveshje dhe pa marveshje. Ka është një histori 30 vjeqarë. Ne me Greqinë kemi edhe probleme tjera, është akoma që që e luftës, kemi 1000 teza, dhe unë gjykoj që kjo marveshje, më brënda një marveshje madhë madhë, me disë Shqipërisë dhe Greqisë, në situatë në sope, për emigracioni, për legalizimet, për gjitha mund të bëtë. Gjithë kjo zhurmë, dhe me thëmë, këptoti ajo nuk, për mu për vete, do t'i iftoj ato diplomatë të Shqipërisë, që ose ka lëndë Zoti Rama në një më kam,
Më thonë, gjukojnë, qëtësi, që unë gjukojnë që nuk ka një gjë, një marveshje që e kemi 70 vjetë, 80 vjetë, ka komësime greke. Pa marveshje, kuptoni, edhe kemi peshku dhe jemi të gjitha këto punë. Që që unë them të ashtu, nuk është kjo momenti për të marë, dhe më thonë, të ashtu. Ka tension në mes dhe, kemi tension këtu, jemi para zgjedhje, nuk dalim për para botës me një linjë për bashkët, Dhe kështu që gjykoj që është më qetë, është më ndarshme, më rregull ta spostojmë. Por një kohë tjetër, kur dhe ne jemi më mirë dhe situata atje është më e qetë, që mos akuzohemi që i shërbejmë tijë atje. Edhe jam sigurt që do të jam mbrim sigurisht me fëmijët tonë që pa zot i kemi shumë mirë me të gjithë palët shqiptarët. Edhe kjo është e gjitha. Do të thonë tash merrni prej mesit deri në darkë me këtë lloj teze, disa din, disa s'din. Po të odi me kompas në dorë, se si gjukoj unë, gjukoj që së është momenti. Edhe diçka të fundit të dëshej, ambasadori Amerikane në Tiranë, e cila ka luajtur një rol mjaft të rëndësishëm gjatë këtyre muajve të fundit, deklaroi pak ditë më parë se krijerët e partive politike duhet të kenë shumë kujdes në përzgjedhjen e kandidatëve. Si lexoni këtë letrë, ja. Si lexoni këtë koment? Unë e lexoj shumë pozitive që Shtetet e Bashkuara angazhohen edhe në këtë tesë që është e mbrëmshme në një farë mënyrë, që si të... Por do doja të ishin më të angazhuar këtë mes. Edhe të vazhdonin atë supervizionin, edhe ndjekjen e... Pse? Po se na kanë ndodhë këtu, si që na ndodhë me ambasadorin e vjetër Amerikan, e kanë përmëndë edhe një televizor, së kjo është një histori e vërtetë. Që kishim aty në disa zotëri intelektuali, që kjo, kjo blushi, ajo, hafizaj, që kishim dalë, ishin të avolinat. Edhe dikush prej nesh aty, tha zotri, tha, këto intelektualet i shkrojnë libra, dhe nuk do hynë parlament. Ndërsa këto tjerë, tha, se ambasadori, tha, një kemi një listë me 27 veta, këto do hynë. Dhe në fakt i doli fjale, jo ambasadori, i doli fjale këti kolegu të tonë, disa nga to 27 listës hynë, disa janë brënda akoma. Ndërsa këto që shkrojnë libra, pa mërësi se kush mund tjene, shkarën si po intelektuali që janë to, blushi, afite, ato ngellen për jashtë. Pse? Se sistemi politik shqiptar, përveç elektoralit i lëmë këto, me miqësit, me lidhjet, me presionet, nuk don të mirin. Mbaroj kjo punë. Ato i la për jashtë presioni i Ramës me bandat e veta. Dhe futin brenda presioni i Ramës me bandat e veta, ato që janë sot parlament. Dhe kjo u bë në sy të ambasadës amerikane. Edhe duke i lajmëru ambasadën përpara, duke i thënë, ora, do ndodhi kjo që këtyre që keni hek vizë të hynë aty brenda. Realiteti është kjo, që mos e shumë. Zonja në ka shkrujt i letrë, unë e falenderoj shumë. Kam 30 vjetë që e bëjë këtë punë, dhe shikoj që ato Amerikanët janë mërzit shumë nga krimi Shqipëri, sa që kanë fillu dhe edhe që thush të ndërhyn në një mënyrë që ndoshë në i vënd tjetër më të mbarë, nuk e bëjë. Por unë do doja që të ndërhyn edhe më shumë, edhe ta vazhdojnë këtë punë, to dhe ja, pse, se drejtësia shqiptare, shoqëria shqiptare, mediat shqiptare, jenë akoma shumë të dopta për të përballë me një krim që po fuqizohet, po organizohet me mbështetje politike. Edhe shpesh herë është dash kjo, prandaj uroj që ato listat që kanë me ato që të ashtu, ato që nuk unë të bëjnë, të nxjerrin, të ashtu, të na ndihmojnë për këtë punë, që të vetë pastrohemi, kjo është një defekt i jonë, se kam për detyrat, po të na ndihmojnë për këtë punë, që këtë letrën e konsideroj pozitive. Shumë një inisiativë, por e kam edhe për detyrë me kujtu që edhe për para kanë ardhur letra dhe jemi debatu në këtë punë, dhe shpesherë ke rrjete amerikane me rrjete shqiptare, ato kuadratet i kanë të ndryshë. Pra ndaj uroj që të vej një rrjete amerikane, fjetë pak më imët, që ato peshë që thonë peshë, peshë, se dhe jam të dorit, peshët për dorit, mi po, dheri tani në një peshë, që ronë ka ka për rrjeta. Që që uroj që me gjithmen të vazhdojnë për të lojë punët, do në ndimonin shumë. Shqiptarët në përgjësi do ndimonin politikën dhe do ndimonin rrallë parë shqiptarët e ndershë, të cilët në këto vite ndjen të ofenduar, të poshtëruar nga hajdutët e kriminelet, cilët pasurohen edhe din gjithë mënyrët paliqë, kurse ai ndershë në Shqipëri ka ngellë bisi këvallet atje, jeton me pensionin, jeton me apartamentin, e votës këllë që i galion e mërhoqa, dhe aji që avanson për para, Shqipëri fatkesish një pjesë, është pjesë e botës krimit, dhe kjo është një model, jashtë zakonisht i rrezikshëm, sidomos për rinjin e Shqipërisë, prandaj
një pjesë e rinjës largohet, jo se s'ka bukë Shqipëria, që gjërë zotit bukë ka. Këtote, po se i mungojnë dhe shumë gjërë atyra, i mungojnë arsimi, i mungojnë, po i mungojnë dhe rendi. I mungojnë rendi për ati që do të marrë një inisiativ, që do të hynë i tender shtetëror, do t'i atyre, po t'i vinë edhe rrugaqë kompanijës tjetër, sigurisht që nuk punohet. Po të vinë këtë dyqanin në darkë, të të mbledhin parat që ke punuar një ditë, sigurisht që nuk durohet. Po të shofësh pa drejtsin që të rëthon, edhe në qofë se ke bukë, sigurisht që nuk durohet. Edhe higit. Pasaj rinia dhe këtu po mbetën sa kategorijë nga ato më të pavlefshme. Pensionistët dhe i pjesë e botës krimit. Që ja ka shtru dyst këtë qeveri. Ja ka bërë, i ka bërë tavolinën për para dhe me sopra besë. Prandaj, e çmoj shumë atë që ka bërë zonja ambasadore, shpresoj që ta vazhdojmë këtë betejë. Bashkë me tjerët, ose zërë, zërëm kështenjët me dorët e tjerë. Por ama të kemi një mështet, ja ato që luftojnë me të keqë. Kjo është komendje. Faleminderit. Është e qartë, Erman Lun, të falenderoj për këtë intervistë dhe të gjitha pyetjet që janë sqaruar me zotin Shehi. Faleminderit për komunikimin e drejtë për drejtë. Faleminderit ju. Mirë, ishte kjo intervista e ditës, unë ju falenderoj për vëmendjen, qëndroni me Syri Televizion.